edhe një pyetje kam unë ana dhe pastaj mund okay. si të vazhdosh. Un kam un kam un kam shumë pyetje si çu na vesh. Pyetja që un kam është uh, kur nuk e di se ku dallon një çant, po them po marrim Hermesin me që u përfol. Ku dallon një çant Hermes origjinale nga një çant Hermes fake? Kur nuk e di vlerën, çmimin, nuk nuk je informuar, po themi nuk je uh, në atë kategorinë e blerësve të Hermesit që duhet presësh te lista e pritjes. Për çai duhet një shqiptari, një çant Hermes, kur nuk e dalon do të se qa kur nuk, ja nuk e di vlerën, kur nuk e kupton që po e mashtrojnë. është qështje statusi, sepse duke pas, e pasur si i mashtë, propaganduar dhe në rjetët sociale, që vajzët të ndryshme mund të jemë duke mbajtur një qanë të tjilë, mund të kem foto duke postuar të një jetë e luksi, ti automatikisht do që ta keshë të gjë. Pra, jam paka shumë të sugjestionuar edhe nga qasja që ka interneti me brendet e luksit.